Doktore Isha, të pyes pak. Sigurisht që në këto momentet është edhe kontakti i parë thon kur lind fëmia, kontakti i parë i nënës me fëmijën, është edhe momenti kur ajo i jep gjë fëmijës. Sa e vështirë është për një nënë e cila lind 4 fëmijë që normalisht të marri kohën e saj, të ta shijojë atë moment, që sigurisht duhet, sepse kur janë 4 fëmijë, është mund t'i jap gjë sigurisht edhe 4 fëmijëve? Shikoni, së pari kur bëhet fjalë për lindje në javën e 32, atër vetë nën kuptohet se kemi të bëjmë me fëmijë të cilët janë me peshë relativisht të vogël dhe ushqyerja bëhet domethënë me çumësht artificial, ku ato domethënë nëna në vazhdimsi asistohet nga personeli klinikës së neonatologjisë, nëna është pranë fëmijëve të saj domethënë në një hapësirë dhe sigurisht që këtu edhe mbështetja e familjes, mbështetja e bashkëshortit, mbështetja e personelit, i ndihmojnë që ajo domethënë të ketë edhe një Leonid të shëndetshëm. Me që Flori po ju pyet për këtë pjesën, pasi ka dhënë, pasi ka sjellë në jetë fëmijët e saj, rikuperimi i nënës është pak më ndryshe se sa kur bëhet një lindje, doktoresha? Do i duhet pak më shumë kohë, lëvizje pak më të ngadalta? Jo, sa i përket domethënë lindja është kryer me prerje cezariane dhe operacioni ka shkuar pa asnjë komplikim. Dhe nëna e ka rimarë vetën nga kuptohet që ato ditët e para janë dhëmbjet postoperative, me por nuk ka pas asnjë sfidë, asnjë komplikim. Ndërsa sa i përket adaptimit emocional dhe adaptimit rreth mundësisë kujdeset për të veçlit e saj, sigurisht që ndihmohet nga personeli. Doktorisha, po në këtë rast kur është cezarian, ti bëj një pyetje popullore, kush është fëmia i parë? Se është më ndryshe. Fëmia i parë ka të ndjarë. Cili? Fëmia i parë ata janë numrat identifikues të cilët ju vendosen nga klinika e ginekologjisë dhe domethënë bazë të numrave identifikues, sepse ata janë lindur në një distancë njëri prej tjetrit, ndoshta një minutë, që është një minutë, është në pyetje, dhe më thanë, se kur pyetet lidhur me lindjen, e veçanta gjithashtu ka qene dhe nxjerrja apo ekstraksioni i fryteve, pasi që varet nga prezentimet e fryteve, nuk kanë qenë të gjithë me kohë, po ka qenë, dhe më thanë, një punë e jashtë zakonshme, një sukses i madh, i tërë ekipës që kemi marrë pjesë në operacion, dhe të konsideroj që është një rast i rrallë dhe një rast suksesi në klinikën e ginekologjisë dhe të neonatologjisë. Na vjen mirë, ju sa... Po. Ndjes? Dhe për tërë Kosovën, thash. Absolutisht, absolutisht. Ju thatë që faktikisht keni pasur raste të lindjeve të binjakëve apo të trenjakëve, por jo në këtë lloj rasti. Sa të shpeshta kanë qenë në këtë klinik binjakët apo trenjakët po ashtu? Nëse keni ndoshta edhe statistika që mundoni t'i ndani me ne, dhe jam shumë kurioze, si është reagimi i prindërve kryesisht kur marrin vesh që presin më shumë se një fëmijë? Shikoni, kryesisht në numër të lindjeve me binjak kemi, si që thashë, dhe më shpesh, dhe reagimi i prindërve, sigurisht sa ata i mirë presin lajmin, mirë po pastaj pason ajo periudha, kur në ka raste, kur edhe vivja ndër tek paraqitja e komplikacioneve, pastaj ndërlidhen me periudha të qëndrimit të gjatë në spital, të sigurisht që ka impaktin e vetë edhe tek pacientja,